Mbledhësit, dëshitësit e ekurishteve për skrap nuk mbledhin vetëm mbeturinat e ndryshme për metale, por kanë kohë që kanë vënduar të tyre dhe mbi objekte me vlerë, të cilët për fakt të keq nuk i ruan askush. Pamje tregon se prej mbledhësve të skrapit kanë rënë dhe kapakat e pusetave, anës rrugëve. Në fakt, nuk është e parë që televizioni Adrianet sjell në vëmendje të shikuesve dhe institucioneve përgjegjëse një fenomen të tillë. Ne e kemi trajtuar këtë dhe herë të tjera, por zgjidhja ka munguar. Mungesa një kapaku pusete si dhe probleme të shumta për të gjithë komunitetin. Një pusete e hapur është një rrezik eminent për jetën e njerëzve, që ecin dhe që mund të mos e shohë gropën para këmbëve të tyre. Ajo mund të jetë dhe burim aksidenti, në rast se automjetet tentojnë të shmangin ato me lëvizje të papritura, por ato mund të bëhen dhe shkak i përkësimit të gjendjes së rrugëve pas rreshjeve, pasi uji i shiut nuk ka se ku të largohet. Pusetet e hapura janë thuajse të gjitha të bllokuara nga pasërtitë e rrugës. Pikërisht për faktin se problemet që një pusetë e tillë e hapur sjell, masat për pandalimin e vjedhjeve të kapakëve duhet të ishte marrë me kohë. Por në mungesë të këtyre masave, të paktën të kurrhet zëvendësimi i tyre me kapak plastik që do të zgjidhte problemin e vjedhjes. Procesi i zëvendësimit ka filluar, por shaqe ngadalë se edhe për një kohë të gjatë do duhet të ruhemi se mos rrezohemi ku ecim rrugëve të durrësit në këmbë.